janësh mi më të mështrajta, edhe ju shitje s'ko që shka posë përnë. Qka dalën Drenosin, ose qytetarët e Drenosit prej venave tjera? Qytetarët e Drenosit, unë jam i qësoj rrëfin e Drenosit, i dalloj se janë venadi edhe vinë të unë. Hinerhia, dhe në. Ndërëm që fështë kanë dita? Kyve mirë, mirë. Të ndrenasur qëtësi për s'ka të vëdi. Bëha dhe punë mirë dhe. Për vetë jam i këmë. Po, so për keni problem, so për keni dëvështirë me funksionu pa kushtet mira, dhe më pa pos në i tenda, në i sen që... Kjo është një problem për më nësishë po investojnë kush gjë këtu. Edhe pak bërlogja për dhe nuk për pastruhet. Është një problem që... Që nuk po pastro kush kur gjën, që aja pak të problem po gjinëm vetë që shtu po. Pak e rështi. Rështi pëngjes, po të jatë po sa po mund është me pas shqitje? Ty be shqitje mirë po bo në krasim, me ndrenose të rënë që është ma i vorë me ma kështu. Unë në krasim si në Prishtinë, si në Kosovë, shkoj si në Vështë. Së ndrajt këtu njajtë, në vëdallat, bajshë si njajtë shqitje. Sa po mund është me ja dollë me e siguru të pakten një pogë më jure, ndështë ta po thamë prej kësoj punë që e bërë? Po, ato më siguraj, po, sa dorë ku do, mas e angazhu në shumë, të rime këtë së letë, mi të bukë shtu, po, normal. Po, mbi nuk mirë, po, sa si dhe qoftë një rrugë, po, sa për i dollë, po, bëhet. A ma angazhim po dhe të shumë, në nësat dhe trek në punu për një atalë. E sa po të merë ku kjo, që e përmen edhe ti me i mbledh, me i blejme? Po, merë po, sa ba me ranis, ma vën me hiq, kushtet e pak shtirë, dikun na i ka nëzon shi, për shambë në Prishtinë, na i ka ndam tu shumë, dhe sene se ka rasti shpejt. S'ke mujt me i hiq? S'ke na mujt, im lumë, po për funë një jini, edhe që shumë dëftë me gjuna, ndam tu. Ka her ploni, ka her dhe shkaptar janë. Tash edhe dili, ashtë të i dëmëtanë, sigurisht. Ka pak disa mëni, pa ka shumë bo të dëmë, po mirë, po ja dalëm, si dhe që. Sa për i darë, ma si s'ka tjetër zhjë dhe tjetër punë, s'pëna njepë mundësti shteti me bërë me zhjë me punë. A dhe me vazhdu halo me umorë me këtë zanot? Nuk dhe me vazhdu shumë për shkak se këqyri me shku qysh fund vitit me shku të djali se ka firme në 20 dhe në një. Edhe ju më ka për para 12 vjetë, po ga bëva që u ktheva, tash ku më vazhdu një këpëtë. Ati ju marë me kere se jam ka në Gjermani, më pasë shumë biznis të mirë. Si najta gati me avokat të këthejo. Ndë djemë atje patën linë të futbol për mjetë marak që janë damtu se kanë posë me arritë janë ko talentat më dhej shumë. Edhe qysh 5 vjetë i këmë regjistru janë konë të shku shumë. Po këto a kanë vazhdu me lujtë futbol mas nej? Këto së mëjtën kërërën dhe gjenë një loqë ka ka bërë këto e shumë. Qa është talent të konë që shtu bajten së gëpë, qa që konë Gjelenioni të e për talent 2 metë e këmë damtu shumë që ato një në keqë. Por në ryshe këtë jetër u shku, ka qelë firmë, sa të janë lindët, e ka qelë firmë, të i shku shumë mirë, dhe këtë jetë e këqyrë me shku tash, mirë për talentin një akum hu, futbolin një akum hu, që ato në kam brengë për të dëje, për gjithë jetën e kam brengë, sa ka qenë shumë të mirë, dhe qysh 5 jetë i këmë registru, sa dhe që më po futbolës të më po marakle. Tash një patë, ka në të bo futbolista, dhe aty në e vazhdo në ndrën. Më bëtë dëshërej ditë më borë. Panë më dhejë gjithë të dhe... Zotit një moftë. Edhe ju e punë të më borë. Dherët, dhëtë mirë. Na, po i kem nga tregu i qytetit të Drenosit. Me shpresën që trektorëve këtu kanë ju ofru kushtë më të mirë, atë pakten me mbrojt